Besa pas 2 gjirove pafitore më në fund siguroi 3 pikë të plota në një ndeshje. Këtë arriti në pej kundër Hajvalis, të cilin ekipën poshti me rezultat 2-1, dhe kur kanë mbetur edhe 4 gjiro deri në fund, Besa tani mban vendin e tretë me 54 pikë, 6 më pak se Feronikeli lider. Vendësit kaluan e përsi që në aksionin e partë të rrezikshëm, zhvilloi minuta e 4 kur Çorraj asistoi për Kasapin, i cili realizoi për 1-0. Edhe në vazhdim vendosit kishin më shumë nga loja duke rrezikuar më shpesh portën e Troshupës. Në anën tjetër, gjatë pjesës së parë, edhe mysafirët patën dy mundësi me Lecin e Dragushën. Pjesa e dytë ishte shumë interesante dhe më dramatike. Trajneri Hajvalis, Emin Bajrami, vendosi të inkuadroj Enis Zabërgjën, i cili vetëm pas 2 minutave lojë nga inkuadrimi barazoi rezultatin në 1-1. Pas këtij goli të pranuar, Mark Milicaj tentoi t'ia rikthej ekipit të tij avantazhin me këtë gjuajtje nga largësia, por pa sukses. Pak minuta më vonë, mbrojtja e Besës reagoi ngatë duke i mundësuar Zabërgjës të rrezikojë portën e bytyshit, por ky i fundit shpëtoi pejanët me faqe të bardhë. Ndërkohë në minutën e 58, pas një tollovie brenda zonës së mysafirëve, Hamiti luajti me dorë, kurse gjyqtari Kosumi tregoi në rrethin e bardhë. Prengaj saktu tregua kapiteni Kasapi, mirëpo gjyqtari vendosi të përsërisë këtë gjuajtje, pasi sipas tij disa lojtar kishin hyrë më herët brenda zonës së rreptësisë. Dhe si në herën e parë, edhe në tentimin e dytë Kasapi shënoi sërish, me që rast kaloi Besën në avantazh prej 2-1. Edhe më keq për Hajvalin u bën në minutën e 63 kur Liridon Leci si rrëdhoi ofendimit që i bëri gjyqtarit u ndëshkua me karton të kuq. E përsia një lojtari më shumë në fush i mundsoi Besës që të jetë edhe më rrezikshme në fazën ofanzive, por megjithatë gola më nuk pati në këtë ndeshje. Në xhirën e radhës Besa e pret Drenicën, kurse Hajvalia është Nikoqiri i Prishtinës.